Oho! Oh. O vlla! O vëlla. O brother! Pse anglisht? Ha? Pse anglisht? Pse më thanë? Kush tha? Më thanë që Rrahim Struja po shkon Big Brother. Kush Big Brother? Ha? S'guxojmë me shku Big Brother? Pse s'guxon? Jo, ne kom dalu me Big Brother, edhe na për e bërë Big Brother s'guxojmë më sill as para oborrit. Ja. Jo, he, mërë na e, mërë na e. E pse ki ndalu me shku në Big Brother? Po a di çfarë bobe kam? Të mirë. Më falë shprehje për këtyve, në ma pi! Jo. E, Me mërë shku na aty, pse? A di çfarë ka thonë? Ha. Bobe më shumë frajer. Ja. Shumë demokrat është. Është. Ama e ka një farë sigurese që ka met nga fshati. Pse? Ka me thonë djali filonit Big Brother. Ha. Djali filonit shtë. Unë atë siguresë më morë me këshëre e ku me më të bo. A, po, a? Këshëret janë përdosma. E çka mi Ande. Çka i thonë? Po atë çka mi thonë? Po po shkoj. O e një boba mutin e vetë, thot mutin e nuk ka për Big Brother, se ky thot ta dëmton ekonominë e Prishtinës. Jo. Në mramje, imagjinoj ke. Ha. Nysa, Ha. yje. Prishtina po hesht. Jo. Është zbraz Prishtina. E. Kosova është boshe. E din boba që luj qjoke me ta me mund. He. Mos Përdora si fjalore më, kujdes fjaloren. Qokën e? Aha. Kjo është i doli gjukën tjerë të qjoke, mere i zama. Që, prete. E din boba që luj qjoke me ta më shku atë. E qysh lun çoke me ta? Po luja na e mas e, na e. Po mas pare me mështim Big Brother. Po? Me një herë ditën si të buhen 7 ditë në projmin e parë si isha i aty mrena. Atë moderatorin e kisha bu me nominu vetën ajo. Oh, e E ka kisha në kështë ndrru. ti me udhëheq? E kisha shti atë në me moderu. Cillën. Ato që bën prive. Ah, e do. Të drejtë, të thonë. Priverten. Ah, sa i kisha thonë, oh, mët ma nona. Prive. Eh, Imagjine, na im kur e kish nominu ajo Blerën. I nominuari për këtë javë është Blera. oh. A. Edhe? Vlezit mëziu koj. Jo! Se vëllezërit mëziu. Ato halo menojnë që Blerën e kam pos në orkestër, po ju ka ikë për orkestrës. Pse? Pa e ki po që është i shaterat. Aha. Këtë, si vlezit mëziu janë këtë shaterat. Edhe? Edhe këtë. Seriozisht me? Ne, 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 ne. Edhe? Javën e dytë, Qa kështë bo javën e në dytë? Big Brother. Big Brother. Si kisha shku e kisha shti Blerën. Ha. Me ma knu atë kongën. Qovre gjo dilite lama. Ama ato anglisht e kisha shti. Anglisht. Po, vi qa kish bo kështu po më duket për shkak. Ha. Stand up Regio, stand up boy. Stand up Regio, go te lama. A? A big Dawson, po po nana. A Big Dawson. A njovën e tretë të ka të drejtë, Ha. na. Javën e tretë qa kështë bo? Dy nanushat fort që janë aty mrena. Aj paske Aj, detektua. kum po. Ha. Pe imagjinoj veç njonën të qu 5 sabah të më gatu petla. Pit, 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 pit. Po, tjetra? Tjetra ka rruga bëm 5 sabah kish ku kish fshi. Baba dhe ish kthy ish i mrena se kish i marrë vesh kërkush. Pse, qysh, i po thu ti me fjet me tu, ha? Jo, na im gjumin se përmeni kërkush. A, Unë nuk i përbuzi senat. pa, tash ti pjesjell ato si të fshin o Ja, borën e nuk i këto tjetë. përbuzi senat. Gjithë natën qut kisha nejt. Edhe? Me fjet asnjëherë, bo. Me fjet s'kem vakt aty. Ha. Ja, po me fjet si na shku. Po, çka kështë bo? Kisha nej qutë tash na im, kisha A po nej thu qutë. shumë i dashtën jetja? Nuk është bëna im puna i dashtën. Ha. Ama s'kum pas fat në dashni. Jo, Seriozisht s'kum pas fat mas në më dashni. thuj. Sa herë gjesha çelsin e dashurisë, ma ndrojshin benonën cilindrin. Cilindrin! Seriozisht në im. A të kum kallzu atë rastin, pe dëna e thamë që kum taku ndeti. Po? Edhe emni ku ma ka kallzu e kum harru për emocionit se veti 40. Qa e në horoskop gafurre. Gafurre se një mojshan men gocë. Ma mirë, guac. I thash direkt, ona i me të parë, thash, oj, ti, po du, po më pëlqen, oj, luqk, po të një. Po të ndjej! A e din që doshti me ma ndru cilindrin? Ha. Tha, nuk i nevoj me më thonë luqk, nuk i nevoj me më thonë zemër, unë kom kujna i thëmë luqk. Në gjyrën e zonit, ja niva. Aha, që po ta ndron cilindrin. Ja, dhe ke më mandru cilindrin dhe me më testu mu, a e kam për një me, a pe dua jo. E, Ue, desha, bob, tash nuk i ki dur për teje. Sa ata pi çmimit mas, sa i ke dur, E. qa që i ke dur për teje. E, Ja. qysh është kjo puna me ndru cilindrin vërtet? Ta hup tëpin e najmë këshyrë me të largu femna, apo A, den? po, a? E ti duhet më konë moshkull inteligjent, mi ani zonin që pi, a piteret goja ajo, se probleme ki Aha, menti. Pse s'po shkon Big Brother vërtet me i fitu 200.000 euro është? So jënë? 200.000 euro. E, be, në unë më rreshin bijat. Ha! Shka vlla jonë se janë 400.000 euro aty. 400.000. Seriozisht edhe vllau jonë nga në ati neve, kur shkon aty, ti 200.000 deklaroj publikisht që ja vje bijav, e tani masi të vish në shpi, shkër ata t'i bin me postë dhe 200.000. Pas kam pas me më qu më dashuru aty më buhër e bo. Më dashuru? Po më dashuru, pse? Sa, do të më dashuru gjithë qysh aty, Po për shkon aty, ti s'ki nevojë me shku intelektual me lujt modhen. Po? A s'ki nevojë me nejt kështu, a blen, serioz. Aty si isha shku mrena, veç i kisha i mi puth ren. Mua, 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 mua. Qysh ke banor me i putha? Ngëm, tani ti isha shtri, e ti kisha i mi lipi ren. Edhe Jo. Edhe, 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 edhe. Zëra mi pi banorta? O, pllokët, e najnë pllokët. A pllakat? Pse pllakat? Po ku ti e më privatniki 200 mijë euro, 400 mijë euro, po ja lipi pllakat? Po ti aty të me bo shova, po. Jo, aty s'ki nevojë me bo zhak kështu. Ha. Aty të me shku halo ma zhak, underline për funi, me shku... Underline! Që që, nije. Ha? Që, veç pak, veç pak. E një tani SMS më erdh. Jo. Qëre, Qa po shkrujti. A pe pim ka njo. Pja shkruj gjithë. A mja shkruj me GJ me ZH. Ja, ty të shkon me ZH. Pja qej me zu. Ha. Ma lëshe bateria, be. Jo! E, jemi rikthyer, jemi rikthyer pas marketingit këtu në spektaklin tuaj në Odeon. Për çdo javë kemi thënë se në sheshin e fjalës së mirës e këngës së bukur frekuentojnë emrat nga më të njohurit e botës shqiptare, njerëz me përvoja, njerëz që në kurrizin e tyre mbartin një bagazh, një piramidë krijuese dhe sonte kemi një të atillë, bile multiperformant, një që është thjesht për mua nderi i kombit, profesor doktor Osman Sejfiaj. Profesor, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Si të kam, profesor? Bash mirë. A, profesori im, edhe idoli i krejt asaj armate studentësh në vitet e 80-ta, kur absolutisht E deri më sot, vazhdoje të na ligjëroje e mësoje bash qashtu qysh duhet. E sa bukur që të kam sonte, mirë se erdhe edhe një herë. A bash qashtu është? Për zotin profesor bash qashtu. Po të besoj. Kirurg i maksilofaciales, ju.